Telebingo për berberat, me këtë makinën, oh, me pas kam vjedh makinën. A, jo, se bëj shaka. Shikojnë ku i kemi. Tre makinat kryesore me kariku statik të markës VGR me 9000 xhiro për minutë. Shikoni se sa unike është. 250.000 lekë të vjetra, tre makinat kryesore. Karikusi statik, valixha, që është gjithë kjo valixhe, normalisht po ta blesh bën shumë shtrenjtë vetëm valixha. Kemi tharsen, kemi numrat nga 1 te 10, furçe Fedi, vajin e vet origjinal të VGR-s, gomina për dy makinat mos i rrëshkasin nga dora, e, qa doni më për 250.000 lekë më vë. T'ju them më. Edhe me dritë, edhe me rrotullim. Makina është me 9000 xhiro, për nuk ndihet dhe punon rahat e klienti. Po. Janë shumë makina të mira, të bukura dhe mbi të gjitha ju bëjnë atë që ju dëshironi, punën. Vetëm 250.000 lekë të vjetra.